ndrojmë tablo, për të vijuar me një tjetër frym, për të shkuar të kompozimi apo dhe të pejzazhi për gjatë këti episodi dhe për të sjell një pejzazh tipik të Tiranës sonë të dashur nga artisti Andi Spahia. Një artisti prezentuar për herë të dytë në programin tonë Mos Gaboj, për herë të parë në përmjet dy portreteve shumë të zgjedhura, shumë të veçanta, shumë të dashura për vetë artistin dhe pa tjetër edhe në përmjet ABC-së së ti që është pa dyshim pejzajë dhe pejzajë urban, shpesh e ka pikturuar Tiranën njëjtë si që ka bërë në këto tablo. Plot me ngjyra, Tirana sot, ja ku e keni kullën e sahatit, elementët e ministrive, godina tona, duket përtej piramida, bashkia, Mos Gaboj, edhe disa njerës aty elementë të tablos. Adi? Po, është i pejzajë urban, si që ju e thatë, shumë tipike për Tiranën. Është Andi gjithmonë hec në rrugën e fovizmit dhe ka shumë artistë sot që fovizmin, domethënë atë shpërthimin e ngjyrave, e përdorin si thua si një element shumë tensionues të penelatës në telajo. Dhe kemi elementët kryesorë të Tiranës, është një pikë shumë e veçantë kjo jetona, sepse zakonisht artistët apo piktorët kanë parasysh sheshin Skënderbej, kurse këtu jemi në fakt në një pikë ku përveç se dalohet ora, do më thënë, unike e Tiranës, po kemi piramidën më pas, apo ato ndërtesat e reja, atje në fund, pra, kjo është një pikë shumë interesante, kemi pjesën e pasme të ministrive, dalohet deri diku, pavarësisht që duket gati si një lloj vizatimi naiv, dalohet deri diku qarazi, edhe kjo arkitektura italiane, do më thënë, pra, tipikisht italiane, do thënë. Jemi shumë ndërmjet orientit dhe oksidentit, është, si thua, është një ndërthurje e të dyjave, duke pas atë sfondin, do më thënë sfondin e post-komunizmit, mund të themi, që shquhet në përmjet arkitekturës, por ajo çfarë veçon Andi Spahin është gjithmonë kjo penelata intense, ka një penelat të cilën shumë të pasur në kolor, dhe gjithashtu ka një linjë e cila shumë identifikuese në mënyrën si e i stilizon personajet, apo në këtë ras, si stilizon objektet. Në vjen mirë që bëhet pjesë shumë, edhe elementi i personajeve, para i publikut që është atje poshtë, duket gati sigur edhe e ka një pasyrim të ndërtesave të publiku, apo e kundërta, duke e sjellë, si të thua, që dhe këtë situatën e një shoqërie e cila është pjesë e pikturës. Duke edhe disa kula të për te, Tirana në zhvillim, Tirana e hershme, Tirana e arkitekturës italiane, Tirana me slindjes dhe përëndimit. Që janë ato kulat për te, sepse është më intriguse gjithë kjo situatë. Majtë, ku që jam tërheqë aty? Gjithë situata e periudës, po temi, të zogut apo periudës italiane, nejse, ajo e kuqe angleze e mbanë si thua shatë, potencion gjithë këtë pikturë ku gjithë pjesa tjetër i ka të ngrota dhe të ftohta në mënyrë të harmonizuar. Falenderoj Adi, këto ishin dy tablot që ne kishim përzgjedhur të dashur miq për këtë pjesë të parë të programit. E filluam me historikun e veçantë të gjimnazistës së Pogradecit, një tablo nga Anastasko Sandini e vitit 1979 dhe kemi përmbyllur me Tiranën e ditëve të sotme nga artisti Andi Spahia. Shkojmë në publicitet, rikthehemi në pjesën e dytë në program.